Përshëndetje shikues të Radio Televizionit Kosovës, jeni drejt për drejt në emisionin Divers dhe sonte do diskutojmë për prindërimin e vetëm. Është një temë e cila është aktuale edhe në Kosovë. Statistika tregon që numri i prindërve të vetëm është rritur shumë dhe sonte kemi vendosur që në këtë studio të flasim për sfidat, për avantazhet dhe për arsyet pse ndodhen këto. Sigurisht që këtë temë nuk do të mund ta diskutoni pa mysafirët tuan, cilët i falenderoj shumë që janë sonte këtu me mua, dhe ata janë Arjan Musliu, psikolog, mirë se jeta Arjan. Mirë se jeta, faleminderit. Albulela Anikçi, kontabiliste dhe prindër. Mirë se jeta. Mirë se jeta Lena. Kadri Guashe, nga SIT, mirë se jeta Kadri. Faleminderit, profesor. Alban Makolli, aktor, artist, shumë profesione, shumë rolet kemi pa. Po këtë herë kemi në rolin e prindit. Shumë nice. Mas mirë të. Mirë të erdhe. Mirë të gjitha. Gjithashtu në linje të drejt për drejt, do të kemi edhe Arjeta Gashin, e cila është nga shoqata e prindërve të vetëm, me cilën sigurisht do diskutojmë një intervist me njëherë pas pak, pasi që të shohim kronikën e përgatitur nga gazetarja jon, Flor Magjaraj. Me qenë prind vetë ushqyës është dyher sfit, dyher vështirësi, dyher pun, po kemi dy fish dashuri edhe dy fish përqafime dhe i fëmijëve ta. Prindërimi është një nga detyrat më të vështira, një përgjegjësi e pa fund, por prindërimi vetëm është një sfidë edhe më e vështirë, pasi njëri prind përpiqet të përmbush edhe rolin e nënës dhe të babait për fëmijën e tyre. Mund të ketë shumë arsye dhe rrethana për prindërimin e vetëm, ndërto është shkurërzimi. E në rrethana të tilla, tani e 7 vjet, jeton Marigona me vajzën e saj. Dhuna ishte faktori kryesor që e shtyu këtë nën të jap kaje tjetër jetës së saj bashkë me vajzën. One, kur kom vendos me u largu prej shumë bashkëshortit, ka qenë në vitin 2015, 50 masi më kalin vajza. Ndarjet janë natyrave të ndryshme. Te rasti jem ka qenë dhuna në familje, cilën ma nuk komujt me e përbalu, me e duru. Forcen ose ku jëmë pështet ma shumë ka qenë te familja jem. Përshka këtë rëthonave në cilat jëmë rritë në menivend rural, nuk jëmë rritë në qytet dhe pak mentaliteti është pak ma ndryshë ndoshtë asë në qytet, dhe pse nuk dalën shumë Kosovë, po kom hezitu se e kom ditë që kom stigmatizu, kom u paragjyku, kom e pas shumë atë fështire dhe ose edhe printim e kom e pas dhe është atë fështire nga thëshet dhe me të këtu tjerat. Po e kom gjithë një përkrahje shumë madhe të këprint në fillim edhe të këvlo, dhe kom vendos me marë fëmin të temë dhe mu largu prej asoj dhune, mu largu prej ati negativiteti. Periudha e dytë pas shkurërzimit, e që ishte mjaft sfiduese për një nën, tashmë me një vajzë, ishin paragjykimet, por edhe mungesa përkrajes nga ana institucionale. Bas ndarjes, edhe pse jom dalë si një viktime, traumatizume, post-traumatike, stres e këto tjerat, edhe komendu që, okej, e kryva atë qëto, ta është ka me pos ma të letë se nuk jom vetë, i kom institucionet, e kom qendrën për punë sociale, e kom gjykatën, e kom policinë, ku aty jom zhgënyu te për shumë se atëherë ka fillu lufta jam e dytë me këto institucione, ku prej mos informimit të mjaftu shumë, ose informata pakta që i kom pas në bidrejtate mija, e kom pas matë fështir edhe aty kom kalu me një periud të tipër të mundimshme, sa që dikur kom e nuk që nuk kom e mujtë me pas më fund kjefar etape, kjefar jetë e kështu gjdo herë me stres, gjdo herë me mundim, gjdo herë me gjana tira, thashe thome stigma, vetë non, vetë bob.
periudhë mjaft stresuese për 3 vjet derisa Marigona fitoi kujdestarinë e vajzës. Dhe po në këtë vit, kjo nën gjeti një derë shpresë. Në vitin 2018, unë isha në proces, në fund të procesit të kujdestarisë e fëmisë, edhe e mora kujdestarinë e fëmisë, më besu mu fëmija, po prap kisha stresa tjera, prap nuk mor fund atë, se halo nuk i disha taman drejtat e mija, edhe çka më jone me bu, edhe a më jone në herë me thonë jo, nuk e kom di që jone në moj me thonë në herë, a jo, se nuk kom ko, jo, se po moj, jo, se unë e kom fëmi. Më ndaj në vitin 2018, mas 3 viteve të kësoj natyre që e kom kalu, jëm taku me Arjetën. Është Arjeta është themeluese e shoqatës Prindve të Ndoam, ku tani jam edhe në pjesëtare bordit aty. Arjeta e ka themelu shoqatën e bazë përvojave të soja, që i ka bazë. Edhe jëm taku me to, avokati e më tha, s'po di që më të thonë, më Marigon, shka, ndoshta. Edhe ma si nuk kom lonë dirë patrokit, ash, okej, okay, hajtë, pe provoj edhe qëtu, edhe le del ku del. Jemi taku me Arjetën edhe nuk kom pas atë shumë shpresë që kom e ndodhë diqka, ose kom e mujtë me leviz kjo na i gurë ose diqka. Po, Arjeta ulli me mu bisedume edhe ma të regoj një listë të gjatë, drejta fëmija që une as nuk i kisha një. As prej mbrojtësve të viktimave, dhunës në familje, as prej policisë, as prej qendrës për punë sociale, as prej gjykatësit. Në përket këta që kom kalu. Marigona është një nënë fort, e këtë e tërgon në përmjet momenteve të caktuara që ajo arrinti të i kaloj, duke përfshirë edhe pyetjet e vajzës, e që prindrit e vetëm duhet të kenë një përgjigje, sa do e rëndë që të jetë ajo? Vajzën u konë, është e fështirë me rritë një fëmi vetë, nëse natyrat e ndomjes janë të ndryshme, ka prind që pajtohen ose ndohen me marrëveshje dhe fëmit nuk e kanë mungesën asë njërit prind. Në rostin tem është pak më ndryshë, se vajza e me ka mungesën e prindit tjetër. Edhe është e fështirë sidomos nëse ti del me fëmin tënë, koftë në qytet, një shëtitje, koftë me dalë, me pi një langë ose me hangë një akullore, edhe e shë një familje tjetër të lumëtër, ku është me dy prind edhe fëmija të pytë, a e kam edhe në dikon, ose a e kam të ashtë në rrasin tema, a e kam edhe në një babo, edhe nuk din si me asë spjegu. Po, vajzër në tash e kam 7 vjetë, ajo, edhe është fëmi, po, i ka kuptu të gjitha gjonat, edhe është një fëmi shumë i mirë, shumë shembullor, edhe pse është 7 vjetë krenuam shumë e të. Marigona të rgonë edhe për momentet e bukura që kaloi në kohën e lirë bashkë me vajzën. Ta është, mas ju po flasim për vajzën, vajzë e është një fëmi që e donë shumë artin, edhe unë e du artin. Kryesisht, ne kemi qef me dojnë natyrë, me marë një fletë zbrast, një letër të zbrast, që ufshin dy ngjyrat ndryshme, sa do që kemi në ato momente, dy ngjyra, apo tri, apo 12, edhe ajo gjithmonë thëtë, hajde i përshkrujmë djenja tona, i vizatojmë djenja tona. Edhe ajo dy qysh më bënë mu shumë një mirë, se gjithmonë me dojnë ngjyra të qeluna, të bukuna, ku të që kjo është e lumë turist, që kjo është, kjo, që kjo është ajo. Zakonisht, që diteve të vikendit, ja, i kushtohem vajzës, ato janë dite sojna, që 100% jam për to. Daljem, shëtisim, ledzojmë, kështu gjona, që aso i pëlqejmë. Synimi kryesori i prindërimit të mirë është optimizohen maksimalisht mundësitë e fëmijës, në mënyrë që mërritjen të bën pjesëmarrës produktiv dhe aktiv i shoqërisë, dhe këto mbesin ndër synimet kryesore të Marigonës për vajzën e saj.
Falindroj Marigonën për këtë rëfim shumë personal, po natyrisht që shumë informativ për gjithë ata që ju duhet më shumë ti, po edhe për gjithë ni. Lena, so ashtë sfiduse me qenë prindin vetëm? Nuk është edhe e letë, është këgja sfidën vetë, se në disa momente po dush me rrujtë rolin e dy anëshëm, po gjithmonë kemi njësë prea soj, kemi mendu ma të mirën për djallin, edhe kemi marë që ma mirë është me ofru një dy shtëpi, ku ka shumë dashni, se sa një ambient ku i ofrui ma shumë stres. Po, do me thone, keni vlerësu bashkë që ma mirë është ndomas, në dy familje, se sa në një ambient, me një ambient për bashkët, ku ka qenë ma stresuse rritja e djallit. Po, do me thone, ndarja, po t'inglën që ka qenë me marveshje? Me marveshje, po. Ka ardhur gradualisht, apo? Po gradualisht, me kohën, sfidat, keq kuptimet, mos pajtimet, edhe kemi po që ma e rëndësishme për zonin, një ministë mi arrujt shëndetin psikologjik, ato emocional, dhe kemi o arderit e marvesha që ma mirë është me i ndarë rrugë, që me urrit zonin ma shëndetëshëm. Po, edhe me më përkujdesin. Alban, në rastin të ndë, ka qenë ndarja e til me marveshje? Po, këtë ndarja të me marveshje, të disfrush mundo, pa dorë, taj tjetëri mundo. Po, disa janë shumë të shpejta, traumatike, kështu? Jo, e imi asë ka qenë ashtu. Që tha edhe një që e tha shumë bukur, shumë ma mirë është më rritë fëmija në dy shpija me plët dashni, se sa me një shpi nështë shumë të madhe, po që ka mrena jo rahati, stres, zhurmë, ngritje zëllish. Se të arsina të rritë nuk e kalojna kufini, po mjaftën mu përlo, me ngritë zonin, me një fëmija që të sane, që aja është pak stresuse për një fëmi. Kur përthu nuk e kalujem ku finin e ke përduhën fizike? Pa, po, s'ma mërmenja që nga të rritë ashtë brezat e re, mujna me kalu koha len në sheherë qasin njerëz, në ashtë ta koha, për shumë kesë të se koha qasin njerëz. Pjek tjena, ta shkejt flasëm anglesht për shkullës fillore, e nga rritë me MTV-në, edhe kur dy veta nuk duhen, nuk ju shkon, shumë është normali mundo, për para ka qenë shumë stresu se moj men një vajzë e këna pasë në klasë shkollë fillore, vitet e të dhejta, po të voli, fillim në dhejtat, nuk e kuptojsh me na, qysh aja i ka për në të ndonë. E kështë kështë të mamë, mamë të kjo, o mamë, nuk jem bashkë, atë dhe qa, qysh nuk jem bashkë? A përdi nuk e kuptojsh a fjallë, nuk jem bashkë. Tash lumi, zani, nuk jem të vetmit, tash kjo dukurive që ardhen, këtë Balkanin, të rritën, edhe na detyrimisht jena pjesë e këti procesi. Kështu që nuk ka qenën e letë, po shumë a mirë është dy shpi me plët dashni. Po, sa ka qenë i fështirë vendimi, Alban? Vendimi ka qenë shumë i letë. Se ti, për me, kur vjen të esenca për me mendu, a thua duhet më ndo, në më thonë të je, veç e ki vendimin, veç i si a keni s'halja me folë me vetën. E ku tjenë ishë me folë me vetën, shumë shpejt e mërë vendimin. Esenca është që ishë me përbalu vetën me problemin. Po. Që kur përbalu është me problemin, në intelektuar shumë shpejt e zedhë problemin. Po. Arjan, u përmend qështja psikologjike e fëmijës. Kjo s'pari të rëgën një vidi e të lartë për indrëve të sëdëm, të cilët vendosin që të arruaj shëndetin psikologjik të fëmijës, ose të pak të në tentojnë të abëjnë atë. Cile është mendimi jëtë si profesionisti kësaj fushë? Po, e nesëm shumë mirë të folë edhe për dashni, po në këtë mes është një komponent të për rëndësishme për cilin përflasim e qenë emocionet, edhe përflasim edhe për aspektin psikologjik. Këtu jënë dy aktër të përfshim, është akteri babë ose nanë edhe është pjesa tjetër që është fëmija. Në këtë drejtim është të për rëndësishme që me u arritë ajo mirëqenja me e mire mëndshme prej situatës edhe me u kriju një farë rezilientë edhe të prindë, po edhe të fëmija. Që të dytë prindrit e thanë që vendimi ka qenë për të mirën e tynëv. Edhe mu përmbohet shumë qefi që vendimi ka qenë për të mirën e tynëv. Në të kalumen, edhe përflasim edhe për zona rurale, ku kjo që na për e diskutojmë sëtë, pra divorti është tabu, aty me nduhet që të qenërit bashk në një ambient tjilë është për të mirën e fëmive. Pra, mos ndarja është përshkak se fëmin e lenkeq. Por, realisht, evidenta për e tregën të kundërte. Ne kemi evidencë shëncore që thëtë që është më mirë që prindrit të dohen, sësa të ofrojnë një ambient ku
dhuna psikologjike edhe shëndeti psikologjik nuk merret fare parasysh. Po. Kadri, ju keni një organizatë, thënë se një organizatë e cila është specifike në fakt për vendin tonë. Në fakt mirëni me aktivitetet e baballoreve. Do të thonë shumica janë për mbrojtjen e drejtave të gruave, të nënave, por në anën tjetër kemi një këndvështrim krejt tjetër. Për ata që çojnë për herë të parë, sepse unë e di, po pse ke vendosur kështu? Për shumë arsye, veç po ndërlidhna me dy parafolse të mëdha. Në bazë përvojës tem edhe une si person kam shumë dëshirë para prakisht dhe iniciativë që e marrë me bërë një analizë. Po lidhna me ato para disa vitve në 2013-2015, për herë të parë, kërë fillu më mirë edhe me ata që në procesësi për më bo baba dhe ata që në baba, për një arsye. Për shkak se shumë pak djemë dhe burra përfshinë fazat hershme në këshillim. E mendoj që njëra prej problemeve pse kemi divorcet shpejta është përshkak shumica e qifteve të reja nuk ka një këshillim të hershëm sa i përket rolet dhe ndarës përgjësive në familje. Edhe kjo si rezultat që fatkecisht edhe institucionet, po edhe ne vetë si shëshni kemi pak mrapa sa i përket të njëve tema para prage. Për marrë një shembull konkret, për shembull njëre prej hulumtimeve që është buë në vitin 2012-2015 të regon që përfshirja e babave në fazat e hershme, do më thonë gjatë zhvillimit barkën e nanës mirë, po edhe gjatë lindjes, po edhe në bas lindjes, fazat e hershme, do më thonë ditë të fillimit 0-38, do më thonë gjasat janë shumë vogla që me qenë divorci shpejt, kuptimin e një periud prej 0-6 vjetë. Masë ndaj, nëse fazat kalume, do më thonë masë 6 vjetë, prind dëshirojnë për arsyet e ndryshme, mos marveshja, apo si që thanë edhe para falës të mi, për mos marveshje psikologjike, ndo një dhumë verbale me qëjtë kështu, ose ndo një mos përgjësi, ndarje përgjësive, kështu, kjo jep si rezultat që këto qifte, dhe më thonë, vendosin për shkak që nuk janë shumë pregatit për njën i tjetërën. Kjo është shumë normale, por menaj që fazat 0-6 vjetë është shumë sfiduse, sidomos për fëmijët. Fëmijët nuk e presin nga ona psikologjike shumë mirë, sepse vendarja tregon që fëmijë emocionalisht është shumë i dopt. Për shumë arsye, një fëmijë nëse qiftet e reja fillojnë këtë fazë mendore, sidomos 0-6 vjetë, gjasat ose predispozitat për me qenë e fëmijë i dhënshëm ekzistojnë. Kështu që do të me marrë masa urgjente që ky fëmijë më përgatitë edhe me qenë, si me thonë, mos më qenë i dhënshëm apo mos me të tregu format të ndryshme të depresionit apo shqetësimeve tjera. Kështu që si kjo si rezultat, e kom po që shumë pak mirë me këtë një iniciativë, edhe të e po që vetë që më bo bobë, do më thonë vitën 2010, komendu që njëre për programe shumë transishme Kosovë, që i vynë shëqërisë kosovare, është edhe këtë programe i përshirës edhe angazhimit të babalarë dhe kujdestarëve, këtë ras babave dhe nanave, se shumë transishme kjo. Na shpesh... Edhe a ka pas interesim prej burave? Shumë, vazhdimisht ka shumë, edhe po thamë, ajo që neve na mungon si shëqëni është një këshillim e hershëm për qiftet e reja, kështë që ne duhet urgentisht me punu me në këshillim të hershëm, ku të sidomos e faza kur planifikojmë një familje, apo dhe dëshirojmë që bashketojmë e dikën që të pak të këto konceptet bazikë, sidomos të barazia gjenore, dhuna, pastaj ndarja përgjësive që është shumë e rëndësishme, sepse qëpesh kur thëjmë kur ndarja përgjësive, gjithmonë është ajo që, okej, unë e pëndoj përgjësit, po pëndoj përgjësit vetëm atë pjesën kuantitative, jo atë pjesën kualitative. Ajo pjesa kualitative është shumë rëndësishme prezenca e dy prindve, jo vetëm me shoqërun kopshta, po me marë dhe me një farë mënyre me qenë ekspozum para teknologjisë, po ideja është me ledzu, me mësu, me shku me vizitu një teatr, apo një kinema. Dhe më thonë gjana që jenë shumë transishme për një familje, pa më varsisht të dëshirave qiftit a dojnë, apo nuk dëshirojnë me jetu. Me jetu bash, po. Kështë që kjo është tepër transishme, dhe mendoj që na do të me punu shumë heret që me parandalu këto divorcët hershme. Po, Alban, sa ka qenë përshira jote në familje? Me parandalu e i zama, po nuk duhe njerëzit pëse ato milionën bash. E vërtet është po... Se me parandalu. Po, na, në bazë status aktuale që jetojmë Kosovë, fatkesish nuk kemi shumë shërbime sociale që lë ndimojnë qiftet e divërcume, apo edhe fëmijët që të pakten do të kenë nevojë. Ne na shohim sistemin e edukimit që funksionan. Shumica e fëmijëve fatkesish, na kemi
prend, si do mos që kam kontakt me ta, fëmijit e ty me shumë etiketohen edhe bullizohen për shkak që prend e ty në vjen divorcum. Do më thonë, nuk është një, si më thonë, një kulturë e pastër që kush do të që shdo me jetu edhe me vepru jetën e vetë. Dhe fatë këtësisht si pengese kësojna, fëmijë është viktimë. Do të ja vazhdimisht me punu edhe me mësimdhënës, këtë ras me mësuse apo edukatore, që të pakten fëmijë me qenë i barabartë dhe më trajtu barabartë, dhe mos më paragjiku a dojnë apo nuk dëshirojnë prend të tyne dhe me jetu bashka. Kështu që paka shumë lidha dhe me sistemin e edukimit. Ta së spjekim po baherët t'i glim ke shumë e kese. Ma herët përmendi përfshirën e babaluarve. Sa ka qenë përfshira jo të Alban, ose a mendojnë që jemi pjese një kulturë e cila mendojnë se bulimi financiar i shpenzimeve të tila mjaftohen brenda një familje? Nuk e kam këtë ndjesin se djali jam jetë në Shkup. E unë jam only weekend daddy, edhe ka një herë nuk jam gjdo weekend. Se ma bon babi e këmë bo një plan me shokë, ka një herë shkon 2-3 javë nuk e sha. Po pushimet, kur e ka pushimet shkollore që i bjen 2-3 muaj, a e vjen Prishtinë te une dhe rrina në stop bashkë. Po flasë për periudën para se të divorcoheshit. Lidhja jote me të? Po, ti shko në najsan e minë asë shumë divorcu. Jo, po mendoj me fëmin. A me fëmin njëjtë, nuk këmë ndryshu, që shumë kona të herja më dhe tash, njëjtë si nda me lumin. Nuk e diskutojnë akur këtë temë, të pak të në në kur nuk e filloj, nëse ajmë bëna i pytje, më nëna mi dhonë vështë përgjigjen e pytjes që ma ka bo. Pas pjegem. Edhe ajë rritet vete, kupton, fatmirësirë së taj jeton me një qytetë matë masë që Prishtina, ta shatu në futbol, ku shkon Marta Macedon, ka fëmi tjerë që janë divërsum, nuk është lumi vetëm, nuk e njën vetën, dë vetëm, se këtë në Prishtina është ta kishë pas pak mashtirë, po ajë e ka pranu fine, I think, edhe a onë në raport me to, njëjtë jëmë silë pej momentit parë dhe rishtashtë. Po, Lena, e përmendi që djuali e tonë Shkup e ka ma letë. Në Prishtinë, so ashtë e fështirë për një fëmijë, ose e ki vrejti që zonin do njëre ka vrejt këto, ose e ka pasin nga rkesë? Si fillim, njëherë për mja kumtu lojmen, fillimi tjetë sëri për zonin, jemi marë shumë. Do me shkëton, kemi shku në format nga dalta, për mja spjegu, mja arsuetu, edhe dhe i kur ka arte momente, që tash kam i pas dy shpia, atër zonive që ka qenë i informum. Po prap, emocionalisht, nuk ka qenë i fort, edhe pse kemi marë këshila edhe nga psikolog, qysh me qenë ma e letë lojme për zonin. Ka momente, zakonisht, kërë shkojmë të shkolla me marë, është ajo, pse s'po veni të dëtë, ose vjen të shpia ma bonë, pse one nuk e këm familjen, e tash ka filloj e dëshira, për du një motër, një vlojen, ato kërkesat, po prap se prap, tu bisedu, tu fol, është një fëmi kuptushëm që mirë, po jetës. Po, so ashtë si du se për ty që të mirësht edhe me këtë pjesën emocionale të vazhdushme, përveç fazës cilën veç e keni përgadit para prakesh? Është shumë e rëndë, sidomos për një nënë edhe në venin ku jetojmë, se po më du të mi pasë edhe përgjigjet nda ideali që është poja thëmë, që është poja merë, ka momente kërë edhe onë e nështë anina shumë keqë, po prapë të kalujmë, mirë. Po, okej. Po në qitë. Pikrisht për këto qështje, Arjeta ka themeluar një organizatë ose një shoqatë, e cila merët me këto problematika. Pjesuare e soa ishte edhe gruajat e cilën e patën pjesë të kronikës. Arjeta ka qenë e predispozuar që tjetë në studio, për me gjithatë krejtë rasisht ka ndodhë që tjetë jashtë Kosovës, kështu që natyrisht që nuk e kemi unë burundësin që të flasim e të dhe e kemi sonte në lidhjet e drejtë për drejtë. Përshëndetje, Arjeta. Bonsoir, hello. Falim diri që gjete ku oti është me ne. Falim diri të dhe juve për mundësim. Arjet, po flasim për prindrimin e vetëm dhe ju jeni ajo që e keni themeluar shoqatën e prindrëve të vetëm. Pse vendose që ta marrësh këtë hap? Katrina, po ndëgjoja me vëmendje edhe tëftuarit të tuaj aty dhe në një formë besoj se ndihën njëjtë, sidomos të divorcuarit aty. Qëllimi i themelimit të organizatës ka qenë pikërisht sfidat me të cilat janë ballafaquar unë dhe vështërsi që kam kaluar. Divorci nuk është një
element i cili mund ta kalojmë sot për nesër, mirë po kjo merë shumë kohë dhe ka shumë sfida para vetës. Në cilësinë në nëzvet ushtyse, unë kam ardhur në përfundim se të besosh se mundesh, t'ja dalësh si nënvet ushtyse, tani mund të flasë vetëm si nënvet ushtyse, dhe përderi sa e kemi edhe Albanin ato si prind vet ushtyse, si baba, atëherë ne kemi ardhur në përfundimin personalisht tonë se është gjysma e betejës së fituar. Do më thënë, fillimisht të na është dashur mjaft kohë të besojnë se mund të ja dalim, duke menduar deri atëherë se thjesht kemi fituar, kemi betejën kemi fituar, të besojmë fillimisht. Thjesht nën vet ushtyse është një sfidë, e ndërsa thjesht nën dhe baba është sfidë, e ndërsa mund të them 10 fisht, dhe ne si nëna vet ushtyse domosdoshmërisht duhet të jemi të pathyeshme për të qenë edhe nëna dhe baba. Domethënë është një sfidë në vete për të cilën unë bashkë me të gjitha nënat në organizatën që i kemi rreth 326 nënave, e ndojmë mendimin e njëjtë se çështja e divorcit apo të jesh nën vet ushqyese është ndoshta lufta më e madhe që mund ta luftoj një njeri apo thjesht një grua ose një nën. Po, përveç problemeve cilat i përmende dhe u përmenden edhe në studio, keni arritur që si organizohet i ndimoni këtyre nënave vet ushqyese me procedura ati realizore dhe me të drejta që i takojnë në fakt? Ju në dëgjuat edhe rëfimin e nënës Marigon, apo antarës e bordit organizatës tonë, e cila e tregoj ndështa një ëndër të sajtë, e cilin ajo të derivuar nuk i ka besuar se mund të paji spaku të paji apo të merë kujdestarin e fëmijët të saj. Si organizatë kemi arritur të bëjmë shumë ndryshime, po ashtu kemi arritur të ndryshojmë legislacionin, kemi arritur të ndryshojmë udhëzime administrative, kemi arritur të mundësojmë nënave të ushqyese të bëjmë fëmijët e tyre pjesë të kopshteve, dhe kemi arritur së paku të vendisojmë edhe vetë publikon dhe të luftojmë stigma në vendin tonë. Po, Arjet, pavarësisht që tash flitet shumë më shumë, pavarësisht që nuk është më temë tabu si që ka qenë më herët, viteve të dhjeta e përmendi Albani, ka qenë diçka e çuditshme, pa konceptueshme për ne. Sot numri është më i madh, po edhe pranimi është më i madh, paragjykimi është më i vogël. Megjithatë, pra të ekzistojnë dy tabore, them, ku ata që insistojnë që duhet ruhet familja tradicionalisht, pavarësisht problemeve që mund të ketë çifti, sepse dëmtohet fëmiu, dhe pjesa tjetër të cilët mendojnë që fëmijët meritojnë dashni, edhe atëherë kur prindrit nuk vazhdojnë të jenë bashkë. Cila është mesazhi jot, ose cili është sigjerimi jot? Duke e ditur se vetë jenë nën e vetme, po gjithashtu ke edhe 300 e sa përmende brenda organizatës tënde dhe i dim përvojat e tyre. Fatmirësisht, tani më nuk është tabu dhe nuk është se pranohet dhuna fizike apo psiqike vetëm pse duhet ta ruajmë familjen. Do të thotë kjo vazhdimisht edhe duhet luftohet, edhe fatmirësisht kanë ndryshuar gjërat. Por ne frymëzohemi nga nënat e tjera vetë ushqyese, jo vetëm unë, por edhe nënat e tjera, se vështërsi që kemi kaluar, pavarësisht kësaj, ne kur nuk heqim dorë nga ajo, nga kundërshtimi emocional, dhe qëllimi kryesor i mendjes së të gjitha nënave të ushqyese është thjesht të mbesim të sigurta në veten tonë, duke u asiguruar fëmijëve tonë një jetë më të mirë, apo thjesht të ruajmë minimalisht çfarë mundohemi të bëjmë të ruajmë mirëqenien e fëmijëve tonë. Ne si nënave të ushqyese duhet vetëherë më shumë të luftojmë, vetëherë më shumë të punojmë, me qëllim që të kalujmë shumë pengesa duke hequr dorë nga ajo për të qenë një nën mesatare, duke menduar vazhdimisht të jemi nën atë jashtëzakonshme. Andaj, me këtë rast, ky një formë është edhe mesazh dhe i inkurajoj edhe nënat e tjera vetë ushqyese të cilat kalojnë në vështërsi, sidomos në kohën e fillimit të divorcit, të cilat kalojnë në një fazë shumë të vështirë, depresive, dhe në munges të mbështetjes institucionale dhe në munges të vigilencës së sistemit të drejtësis, atyre po u shkatrojnë edhe më shumë jetën e më së shumti sistemi i drejtësis dhe qendrat punë sociale, nga të cilat ne e konsiderojmë se janë apo duhet të jenë dera e shpresës apo drita e fundit në tunel. Arjet, unë të falenderoj shumë për këtë linje të drejtë për drejtë. Faleminderit, gjithë mirat.
Faleminderit që ishe me ne. Arian, e përmendi Arjeta një çështje, mboni përshtypje, tha, nuk dëshirojmë të qenë nëna mesatare, provojmë të jemi nëna të jashtëzakonshme. Duke provuar përmbushin rolin edhe dyfish, po edhe para rrethit social, kom përshtypjen. Sa është problematike kjo për një person i cili mbi gjitha ka edhe nevojat e veta të realizimit? Pikrisht kjo është njëra prej çështjeve që edhe ndeshta me diskutu tash. Pra, u përmend evidenta edhe normalisht që para evidentës ne dërzohemi. Po, në momentin e parë, kur prind divorcohen, ajo që fëmija ka më shumë të gjasa me përjetu është tërheqje sociale. Pra, me u largu prej komunikimit social që ka në këpsht apo në shkolla. E kjo, pastaj mundet me kalu edhe në diçka tjetër që edhe Kadria e tha në agresivitet, apo edhe në sjellje delikuente në të armën. Njëna për arsyeve kur na marrim evidencet të tilla shkencore është me pyet pse. Që ka ndodhur në këtë rast. Arsyeja e parë që njerëzit hulumtust propozojnë është që më nuk janë dy persona që ndajnë kohë për të njëjtin fëmijë. Po është baba ose nana në këtë rast që duhet me nda kohën edhe për fëmijën e vet, edhe nanën tjetër, edhe me siguru ushqim, shëndet, edhe tjera kushtet cilat janë nevojshme si pas një hierarkie që ne i kemi edhe që e quim hierarkia Maslow. Pra, prindi për drisa është ja angazhum edhe në aktivitetet e tjera, jo gjithë kja mundet për qenë me kalukohen kualitative atë kohë që ne për e kërkojmë e fëmijën e tina. Pra, ka shumë sfida edhe në këtë drejtim. E koha e munguar me fëmijën në këtë rast mundet me i kushtu shumë në të armen këti prindi. Na pa diskutu shumë përflasim që familja është i përrensishme, pa diskutu shumë përflasim që kjo është njëna prej komponenteve që endikan edhe zhvillan një individ që është nga femiria hershme, të fillu edhe prej moshës 0-3-6 vjetë që është pjesa kruciale. Po në anën tjetër, në momentin kur kemi prindrim të vetëm, që nuk është vetëm rast i divorcit, mund të përqenë edhe Qështje e zgjedhjes, në surrogate, mundet me qenë me donator, mundet me qenë edhe për shkak të vdekjes së njënit prej prindërve, edhe këto e krijojnë një prindërim të vetëm. Po e rëndësishme është që ka t'i ofrën pastaj, pra ku po shkën, ku po vazhdojnë pastaj. Evidenca në këtë drejtim të regan që stili i prindrimit është më i rëndësishëm se sa është a jenë të ndarë prinda për jo. Pra ne kemi një krasim në mes stilit të prindrimit që mundet me qenë didaktorial, autoritativ në familje, mes të dy prindrëve, pra të dy prind të fëmijët, e që rezultatet tregojnë zhvillim më negativ se sa të fëmijët me stilet e tjera që janë më tolerante. Në raste të tila, një prind i vetëm, po që ofron një mbështetje emocionale, një farë lloj sigurie për fëmijën, mundet që me ndiku pozitivisht në zhvillimin e ata fëmijë, sësa dy prind tjerë që nuk e ofrojnë këta, ose e neglizhojnë. Po pikrisht se po flasim gjithmonë për statistika e cila tregojnë që fëmijët e prindërve të ndarë mund të jenë agresive, por në anën tjetër kemi edhe shumë të dhëna që fëmijët që jetojnë në familje me probleme të vazhdueshme janë ata që zhvillohen si fëmijë delikuente, me sjellje delikuente. Definitivisht, pra, më e mira nëse i marrim edhe i rendisim, ka të bëjmë shumë me stilin e prindimit. Nëse i marrim edhe i rendisim në një stil të caktuar të prindrimit, dy prend, dy figura primare këshin me qenë më e mira për fëmijën. Nëse kjo nuk është e mundshme, cila dhe figurë primare që është edhe rritet me fëmijën, kryesisht mas divorcit është nana e që e merë obligimin edhe ligjor për kujdesin e fëmijës deri në moshën 18 vjetë, atëherë duhet në ofru më e mira e mundshme për atë fëmijë. Po në rast se kemi dhunë familje, kemi hapsira ku dhuna psikologjike bëhet edhe më evidente, tërë është shumë më mirë nëse është divorci për shkak se aje i kontribuan më shumë zhvillimit të fëmijës se sa aje që është tjetër. Për me i parandalu gjitha këto, pra jo me ndoshta me parandalu divorcin, për me i parandalu një farë keq funksionimi ose një sjellje maladaptive brenda shtëpisë, është aje që edhe Kadria me organizatën po propozojnë një këshillim edhe para se me qenë prend. Kur më pyesin mua kur është koha më e mirë me qenë prend, edhe ironia këtu është që unë akoma nuk jam prend, të them një 2 vjet para se më bëj prend. Do është mirë mu përgadit një herë, më aftej me kriju një familje ku ti dënë që ka mi ofru
a fëmijës tan. Aja nuk nga ndodhë shumë në të kalumen, po që shpe thejmë edhe ne, jemi shumë ma mirë se që kemi qenë në të kalumen, edhe po besoj që krej këtë evident, krej këtë mësime, krej këtë këshillime, po i përdorim për matë mirën tonë. Po, çështje për parandalim, se pasaj janë marrëdhënie interpersonale, ku nuk muj me ditë, nuk janë çështje libra, është më drejtë. Nuk është çështje libra, mas ne është praktik, mësuar në praktik. Po, të mësuarit, të nxënit në praktik. Të nxënit në praktik. Kadri? Jo, deshta më lidh me këtë që thotë Arjane, na nuk jemi kundër individet, po jemi kundër fenomenet. Kështu që kategorikisht nuk do të pranohet nasti familje dhunë psikologjike, fizika, po forma të tjera, sepse shumë mirë sa e çifteve më herët, po folë nëse zgabon. Sa po thonë nuk do të praktikohet dhunë mua po ngjyr. Sinqerisht se shumica e çifteve në një periudhë para disa viteve e kanë pranu dhunën kështu këtë normale dhe për hatër fëmijëve sa edhe kanë bashkëtuar. Normal, fëmijë mos pston, ma pastaj neve nuk ka probleme se kemi më shumë. Ka qenë edhe një farë hipokrizie, kur nuk kanë pas guximin e caktuar me marrë vendim atër kanë thonë, hatri fëmijëve, hatri fëmijëve. E vërtet. Për para dhe ka qenë, tash normal. Sepse është vendim i madh, duhet përcem. Njerëzit, shumica e burrave grave, vajzave, janë vetri, kanë fillu mu ndërgjësu, mu vedisu, dhe normal nuk pranojnë format të ndryshme, mos marveshjeve të ndryshme, sepse nëse ki vazhdimish mos marveshje në qeft, atar edhe nuk o familje lumëtër. Kështë që për që të qëllim, edhe na si organizatë jemi mundu me promovu atësin apo prinderimin pozitiv. Do me thonë, pa më vazhë se qëfar vendimi do me marë të ardhmen, apo do me qeni divorcum, apo do një farë mjëre me bashkjetu, do më thonë, ideja është kushdo, kujdestar, kujdestare, me pas një rol shumë transition për zhvillimin e rritjes të fëmijët në një edukim shumë cilësor. Kjo e si rezultat, sepse si rezultat i krej këty në mos marveshe, fëmijë pësën, këto është probleme, sepse fëmijë ka nevojë, të e pa statën në Kosovë, po edhe vendeve në region, na nuk kemi shumë shërbime sociale adekuate që mirën edhe me personan këshillim të hershëm, apo që mirën edhe me edhe me mbas divorcit, qiftet, shumë qiftet të reja, për shembull, nuk kanë një famyre ku të referohen, ku të drejtohen, nëse ka nevoj për diçka, sepse si rezultat i kësojna, ma sa ndaj, sfidë më e madhe është socializimi i fëmijëve, sepse një shoqëni ku jetojmë na, fatkeqësisht kjo është e përhapën. Fëmijët, unë për shembull jam përfaqësues i prindve dhe shoh ata prind që janë divorcuar, fëmijët e tyre sa keq pritën prej bashkëmoshatarëve tyneve. Pastaj ende tjetë ky fenomen? Është shumë i theksum, është shumë i theksum sepse gjithmonë është ajo, adin, po du më shprej kështu taman, si që thuhet, dhe më dhe nuk e ki babë, nëse nuk e ki nana, nëse në. Kështu që nështë është mirë një farë loj marveshje para prake, që farë do vendimi që mirët që prezenca e dy prendve tjetë, si me thonë, vazhdimisht. Në aktivitetet sociale, të pak të në tjetë një farë mos një marveshje, një avdje njënë, një avdje tjetëre, dhere një periudë caktumë, sepse fëmijë dikurë dhe kuptën, dhe vëdhën më ndërgjësu, më murritë, dhe normale kuptën që këtë normale, prindë kanë pas një mos marveshë, dhe kështu që mendoj që këtë do të mu mirë në fazat hershme, por fatë këtë sesh nuk është të bo. Po, Arjan, po atë e diçka më shtu? Po, më pëlqenë shumë kjo angazhimi të dy prindërve pavarësisht edhe divorcit. Kjo realisht edhe rekomandohet. Pra në një ndarje me marrëveshje, që bëhet për shkak të të mirës të tyre, duhet ketë edhe një farë lloj marrëveshje, që nga një herë me kalu një farë kohë, bashkarisht për të mirën e fëmijëve. Për shkak se prezenca e të dy prindërve në të njëjtën kohë është shumë më e madhe se sa e vetëm njërit prind. E kjo si kjo e rrit vetbesimin, rrit vetëlirësimin e fëmijëve edhe krijon një farë sigurie të madhe. Po, sidomos fazat e hershme të zhvillimit të tyre. Sidomos në fazat e hershme. Lena, sa e keni praktiku ju këtë, që të meni pjesë në aktivitetet sociale bashkë, që t'jeni aty kur janë ngjarje të rëndësishme personin? Fatmirësisht, kemi raport shumë të mirë, raport shoqënor, kemi qenë shumë vite bashkë, sa që me përfundu armeq, për ata sa do që ato që është në interesin e zonit, ne takohemi, diskutojmë, marim vendime së bashko, ka momente kure dalim dreka, darka, i ndojmë qëto aktivitet që ka zoni bashk, është angazhimi i dy anëshëm. Po, për në anën tjetër, u përmend një prej faktorve që nuk ka shërbime sociale, nuk ka lehtësira, nuk e di që shëndronë në basë asaj që lexova pak në disa shtete dhe vendet e punës, kur kanë nanat vetme ose babalar të vetëm, kanë politika të ndryshme për t'ja lehtësuar, natyresht, çështjet e caktuara. Në Kosovë, egzistojnë të tila? Në Kosovë, egzistojnë me shkrem ligje,
e ka një nen që nenje, na ofron të drejta, gjithashtu edhe me kushtetut, po sa praktikohet, deri sot nuk kom arrit, sidomos kur punon të kompanit private, as nuk përmenet, është një par pjesi që e kom kërku dy dit pune që më takon, do me thonë veç është neglizhu, me mujtë të jekon se sa me të shtu, shtu që nuk... Do me thonë nuk respektohet. Nuk respektohet, deri sot nuk kom rastis me mu ofru. Për kundra zi, prap nuk moj mu bo edhe e keqe, kom përkrajem pun, po. Si person që jom rritë në qatë kompanije dhe vazhdoj me punu. Po përka ligjat, respektit, po, dhe shka me na nuk është... Përkraje individuale, po, do të nga po, kolegët, nga po, njerëzit po. Cilët, cilët, me cilët punu. Po me leqë diçka e shkru me ardhë, se ta ka një. Po, Alvan? So ashe, e folëm shumë çështjen e paragjykimit. So ashe që sot qëtëria ka, e ka kalu këtë pjesë të paragjykimit, apo ende ekziston ajo që ta kadria që fëmitë në përshkolla vazhdojnë të bullizohen? Po qëre, bullizmin, asë nuk e kena zbulu na, asë kena me agjes gjithje na. Po. A përden, bullizm ka me pas të njetën. Po problemi është që one kam qef me besu që të paktën në Prishtinë, që të shkollat Ismail Qemal, Hasan Prishtinë, Fajkonic, ku ka banesa, pjesën ku ka banesa të Prishtinës, unë e besoj që fëmija i shkëndosh më kunë ma open-minded. E ceka për djallin të ema jetën shkup, nuk e ka këtë problem, po e ndoj dhembjen me fëmijt e Prishtinës që i kanë prind të ndonë, që shikëshyrë shoqënia, kësha dosh me besu që të paktën Prishtina e shkëndosh me frymu ma mirë, po. Ma pozitiv këtë aspekt. A e kalove të argën, ku të shkrum Prishtina me vi, nuk e di që me thonë për anë. Realiteti, po në raport, raport me ty, Alban, njerëzit kanë paragjyku, familja, shoqënia, kanë... Jënë su me paragjykimin, pe kërë jakum njësë me rritë flak 98-ën, të që nuk kanë lona, nashtë tam kanë paragjyku, po besom nuk ju marrë me atë pjesë. Vede, ne kumë pas problemin tam, kumë dosh me zhjetë problemin tam, nuk ju marrë kur me paragjykimin, po me siguri që të paragjykojnë. Nuk ju mënallë kur me mendu këtë pyqe që ti ma bone tash, po të unis pej që fa shoqënia jena, që fa mentalitet e kena, garante më kanë paragjyku, bëjnë ashta. Unë e di që ti si kërë. Kjo apë, qarë po folë për dhumë, vështë mu po në kësju. Si dhumë në familje, dhumë në familje. Po të gjenë shumë vëmendje, sepse po thëtë shumë sinqertë. Në fatë këtë seshë, kur nuk i në rrjedha qdo ditë dhe nuk i din shumë sistemin si funksionën, por na si profesionet sa nga fushë mirë me vazhdime, si do mos për parandalimin e dukurive negative në këtë rase dhe dhune. Qa, e shome vazhdime që fëmijët janë predispozum dhune psikologike prej bashkëmoshatarve tyneve. Për që kjo është një mentalitet edhe është një paragjykim që pajtona me ty që nuk mundim e me zhduk, nuk mundim e po është ideja me punu me ta, me punu me bashkëmoshatarve tyneve që mu njoftë se cilë, mu trajtu se cilë njejtë, barabartë, panvarsisht problemeve, ose gjendjes ekonomike, sociale, kush do që vjenë në klasë, apo shkolla, apo në punë, apo sen, sepse kemi edhe rastet e tila, kemi edhe në punë, kur nuk trajtohet një më. Përveç që ka problemet të ndryshme, burre, apo gruja, varsish prej dëshires e ti, apo të soj, apo do në jetu, apo nuk do në jetu bashkaresht, ideja është, përveç që është një farloj viktime, viktimizohet ma tepër, gjithmonë është ajo që na mundohme, si me thonë... Të doptin, po me shkel doptin. Që ideja është me punu në programet të tila që me pos një ndërgjësim sa më herët me gjeneratat hershme. Po, në fakt, duhet me qenë që statuti social, ekonomik, qka do tjetër nuk e përcakton as një individ, dhe si të tilë nuk duhet paraqykon, kështu që ko atë bëj, është shumë komplekse si shoqni. Po, Alvan. Nisan, dhimet një mëkat që e bëj edhe nuk mëj me nalën, kësar vjen lumi këto në ketë ligjet e mund shme i thaj për ta. Edhe tani aje, kur shkën të mami vetë, tani aje hek 5 ditë pej tonës ditë prantë, në tamën e qëtë në binarë, aje vjen të onë, ja bëj lumi, sa orë ki drejt me najtë e najpetë, 2 orë. Ja bëj lumi 1 orë e 50 minutë aje më bo. Ani atalo,
ja bëja për rrë dhe një. Pe kur të qështë qështë të mahamaren, ta shti edhe mi thonë nalë, të jo, babi, nuk me lalë, se mësim do me thonë me lirin, me hiperlirin të onë, që është sa një keqë, është në kaqë që jëmë të e bo, po nuk me kontrolu vetë. A është korupcion emocional? Definitivisht po. Fëmit blejnë edhe shkujnë gjithmonë të ata që e kanë më lartë. Për shembull, i thot baba, nana, jo, është kanë të gjyshe, edhe e blejnë që ata. Unë e kam një shak, në fakt është shak i të dy veneve. Okay. Besniku edhe ai thot, unë e kam gjetë zgjidhjen më të mirë të mundshme. Kur shkojnë atë lodrat, unë e çaj, po e lanë nanën e vetë me shku me marë. Dhe mu më dërë më shumë tani më asë. Po se e pjesa me mështirë, është me marë për lotrave. Mu më dërë tani të të më shumë se sa... A e kiro asë një njëtë dhe ti që të baba zakonisht e kanë ma... E kanë pushim, e kanë weekend. Halë dhej. Ma ndi hane premë të noa. E kemi se zakonisht, babi, e lasdërë ma shumë përshka kosë, nuk arrinë mja kushtu shumë punëve që e ka angazhimin profesionit, edhe kur e merë, du me thonë, krejt dëshirat, edhe ka rase, kur të dzoni, se babi mu mi plëcon, babi mu ma blinë, pra po më nona me te i kalu në ishtje. O qaj korupcioni që vëllu. Po du me përmendë, Len, e përmendëm shumë para gjukimet, sa ka qenë familia jote për krase, kur ke të regu që përbendimin që do një me e marë? Ta shtu po linat e para gjukimet edhe one pak, të unis për një nonës në Kosovë, sa jena na, s'po flasë për nonat këtë botën, po të mentaliteti jonë, asë një nonë shqiptare nuk qohët me thonë, din unë pëndana se mu ka tekë. Gjithmonë do me thonë, vinë shumë arsye se jena shumë sakrifikuse për fëmijën, për familjen, jo ajo, jo kjo. Do me thonë, për diri sa kemi arë të ajë vendim, që është baje mira ndamja, na u ka dash baje agiko. Edhe ka para gjykime, po në kisha dash mi u thonë që ma mirë është milion para gjykimet, po që ati personi mi afru ndim për kraje dhe morale, ma shumë i nevojitet. Se sa mu marë me fjallët. Me qënë qedrë, mësë me të bo pytje, pëse, qka, qyshë. Mësë me gjyku, mësë me të bo pytje, në fërshë pëllit vendimit që fjallë, se cilë e të është. Asë një lidhje nuk fillon me ato se na kena mundom asë një kohë. Gjithë kush njësëm e me atë mendimin e mirë me kriju familje, po ka faza tjetës kur nuk kuptosh edhe është ma e mira se sa ti vazhdo në diqka me zërë, me shtyë edhe është toksike, largosh edhe jeqit edhe ti për vetë vetën, edhe për fëmin, se asë një këmis nga ka për bësh në nani të diskutu, të përlja, abdën të mësu pajtu. Po, shumë mirë e fa, që gjithë nisin me vullnetin e mirë që diçka të funksionoj. Kërësh, kërësh, nisin se ka mundo mas dhe vjetëve. Plus që është vendim i fështirë, duhet me pas shumë guzem, edhe me di që ki me sakrifikur. Po, guzem shumë, Allah, dush me pas. Dush me pas shumë guzem, se një shumë njerëz që nuk e kam pas qitë guzem edhe vazhdoj një jetën që ashtu, shumë a letë është 2-3 muj depresion, se qëre, mas do divorci, edhe në bëllim konkuler, po s'ki qare para me një farë depresioni. Po, është e ndryshime që të se kalen, që është letë, u shlirova. Një farë stresi, po tani të kujtohë që e ki nojzin dëst, edhe i rekt aty dhe depresion edhe stresin, edhe të kalen që 2-3 mujshë, në është një farë 2-3 mujshë, kështu që ma mire se ta 2-3 muj më kënë depresion në sene vene edhe me ri lullu, me lullzu për sëri, se me kalu me një farë si ato lullet e New Yorkët, ato pëmë të New Yorkët që kur si rogë dili, ato pëmë janë, po si rogë kur dili, se banesat janë të moja. A ke kalu vetë depresionin, apo ke kërë kërë kërë? Po e këm kalu, dhe i sa më kujtu që kam nojzin dëstë, ja dy muj, shumë këm hekër. Nuk e inspiru për nojzin. A ke pas njerë momente dopsie, kur ke mendu që ndështë ma mirë është me u këthy edhe me probu edhe njerë? Jo është, ma mirë më këthy nuk e këm mendu kur, se qa gjga të kënë diskutimi para se me marë vendimin, sa që kërë marë vendimi, dy palët e këna di që nuk ka më këthim rapa. Po, tani është që ajo djali, nuk këm e pas dhe ditë, mami të këshyrë dhe qyrë si gjuna, apë edhe aj shoko dhe qyrë të pagun pijen, se këra, apë edhe... Po, po, jenë taksisti, kani edhe taksisti të apën, shkoj ke ma, nuk shkoj ke ma, hajse si as i pari, as i fundit, edhe si njerë tani detyrimisht të qojnë, me një farë energjie, se qëfar energjie merë për njerëzve, qatë energjie për edhe në dhe të vetë. Po të të arri kujtuën, se cilin moment jetës, po, ta mund t'i do më harru. Normalitetit. Po, duke që aktorët për e kalojnë ma letë, këtë pjesë. Po, jo, unë tre mujë këmë hekë shumë, ta shumë shumë qëllë. Po, të metëm bështë të familja. Po, të familja, me fatë për familjen, se kom pasë për kraje, morale të janë njësë për jasojna, që si asë para, asë fundet, nuk është fundi botës ndamja, deri të kritja e zonet. Por me mujtën mu avancu në karriere këto, i kam shumë për krasë gjatë gjithë kohës, për rrëdhjallet,
sa do që edhe në munon atash, edhe munon apa në karierë për një tarë me matë mirë edhe për djallin, po edhe për vetë vetën, dhe që shtë i kshilaj kretë nana që du të pak edhe vetë vetën me majtë, jo gjdo gjo e pe kohën kushtaje, nuk e lo asni moment djallin anash, po du të pak edhe vetën me majtë. Paralelisht. Paralelisht du të me shku, kjo. Po, edhe unë ta një o familjen edhe, kështu që i kanë krejt komplimentet e moqme për mënyrën që është kanë rritu edhe që kontribuojnë tani të zoni edhe me të vërtet jonë. Këta prind, fakt, jam vlerë shtu me familje. S'kom dëgju një koment njëherë kur një prind tha nuk kam fëmi me hup, për fëmine vetë i kështë fjallë, edhe e ka marë e ka përkroa bashkë me niprit edhe mbesat, sepse e ka po që ambjente ku ajo që ndrojke ka qenë shumë toksik. Edhe ajë si prind, tha unë nuk kam fëmi me hupë, edhe kështu që bënën zgjidhje për ta. Aja nuanën tjetër, i përmendëm nuanën atë cilat bojnë zgjidhje, me ndosim vetë, mës me kriju familje, po dëshirojnë me pasmi. Në këtë situatë, me ndonë që ka raste edhe në Kosovë, naturisht e në matë pakta, por me që thajtë ka. Mendojnë që grat kanë arme një moment kur kanë provu ndoshtë atë mbaj një familje, ose kanë provu të bëjnë diçka, po e kanë parë rolin e burit shumë pasiv edhe kanë vendosë që të pakten të vazhdojnë qeta edhe të përmbushin vetën me një fëmi që e rrisin vetë. Para se me dalë të kjo, më s'kënves shumë bërë që në dy qështje të cilat të ndoshtë ame i diskutu për pjesën e bullizmit. Njana është aja e shërbimeve sociale brenda shkollave, pra na kemi pak psikolog, cilë këshë mujtë me ndibu këto. Edhe dyta është diçka që quhet value-based education, pra edukimi bazum në vlera që duhet marë prej mësimdhënësve, ku diçka e tilë mës me qenë paragjykuese edhe diskriminuese që shështash, për njerës më mësu me jetu në një diversitet ku ka fëmi që i kam prindë të divërcum, ku ka fëmi të cilët janë pak kujdesje prindrore, po të gjithë janë të barabartë në sistemin arsimore, e se cili është unik në zhvillimin e tyre. Ta është, kur përflasim për qështjen e zgjedhjeve, mundet me pasë shumë arsye mrapa zgjedhjes. Realisht, para se marë këtu, tentova që me e pa këtë komponentën emocionale të personat të cilë zgjedhin me qenë prind vetë, pa qenë të martum më heret. Edhe, qka pasë është, që njëna prej arsyeve pëse zgjedhin për me bu këta është eksperienca nga e kalumja. Pra, ka pas raste kur kanë qenë në një gjidhje, ose në një bashkjetes, edhe nuk ju ka pëlqyë mënyra se që shka funksionu. Kjo nuk do të tëtë që bashkjetesa ose lidhja tjetër ka me qenë po aqe keqe. Po thjesht, jënë dëshpru në atë situatë edhe nuk dojnë që me përjetu për të njëti në emocion dëshpru së prapë, edhe zgjedhin që me qenë prind të e përmbush një satisfakcion të tynëve të krimit të familjes e në këtë rast qenërit prindi vetëm. Prapë në gjashëm, veç se në këtë rast pak më ndryshe, po është ti për rëndësishme komponente emocioneve të këfmive. Në këtë rast tjeshtë mungën roli primar i babës. Pra, kur dhe që ti folë për babin, në rastin e divorcit ti mundësh me tregu, mundët me taku, mundët me pa, në rastet të tila, kur nana është prinde vetme, pra me një donator, është shumë fështirë mja shpjegu se cili është roli i babës. Jo e pa mëndshme, përshkak se është edhe një fazë tjetër që mundet me ndohë se cilit prej neve edhe pas divorcit, që është krimi një lidhje tre, edhe është prindi kujdestar në këtë rast. Pra në rastet të tila, kur nana e ka një fëmi me donator, po ka kriju një lidhje pastaj, një farë mënyre të në tërë mja shpjegu se kë kësh me qenë roli i babës në familje. Për me u këthyja të aja shkurtimesht, pra ka shumë arsye pëse dikush mundet me bo një zgjedhje tilë, a është zgjedhja me e mirë, varët shumë për individit. Naturisht është zgjedhje individuale. Po, po, është zgjedhje individuale. Katri, e përmendi një komponent shumë të rëndësishme, Arjoani, që është partnerit të arshëm, i cili nuk është babaj i fëmis. Kujdestari, ose... Kujdestari, që si kujdestari. Okej. Sa mendojnë që është rëndësishme dhe sa e kuptojnë në fakt këtë rol burat, po flasim për burat e ne, burat shqiptar. Po lidhë me këto që të Arjoane, biologikisht, të më thonë prej 5 burave, vetëm 4 e përjetojnë me qenë babalar biologikisht, një prej tyne unë me qenë kujdestar. Dhe më thonë, këtë ras, këj kujdestari, dhe më thonë,
është sfiduse në Kosovë, është sfiduse me qenë kujdestari një fëmijët, një partneres, apo partnere, dhe me thonë. Fatkeqësisht këtu të na, shumë shembuj të mirë, po foli për Evropë, vendet e zhvilluame, ku nuk e kanë edhe shumë problem, fëmijë rritët në mënyrën shumë më të mirë, nështë nëse me qenë me dy prindë biologjikisht. Por, fatkeqësisht, në Ballkan është sfiduse, sepse për shumë arsye, në shumica, si me thonë, sfidë më e madhe kryesisht të vajzat dhe gratë, sepse për shumë arsye, nuk kanë një qëndrueshmëri trashëgimisë, nuk kanë një qëndrueshmëri punës, nuk kanë një qëndrueshmëri të karrierës, shumica e nanave të reja sakrifikojnë për hir të fëmijëve, në farë mënyre pa uzë, shfrytëzojnë atë periudhën e lejes prindërore apo pushimit të leonisë. Kështu që për shumë arsye, nanat janë, si me thonë, më Fliuse në këto stata. Djemë edhe burrat, të e po mentalitetin në Kosovë, sidomos në Ballkan, kanë shumë a shumë përparësi. Dhe me thonë edhe e marrin shumë me këshu me sportivitet, nuk e kanë shumë problem këtë pjesën e divorcimit, në regullë, po divorcohemi krejt. Por, kur të e po edhe pjesën, gjithmonë në mendojtë ajo pjesa e drejtë. Pse kur të folin për një divorc, me qenë të dytë, me qenë të barabartë. Kështu që gjithmonë është edhe ajo që shumë ma përparësi japën burrave, këtë rast e grave, gratë, si që po me dharjetin më erë, se edhe një personalisht edhe kemi pas shumë kontakt edhe njëne, ideja është që më trajtu të barabartë, një divorc mjarë në deri 5 vjetë nëse s'ka bëj edhe ma tepër. Kështu që për shumë arsye, shumë burra shmangen rëndësisë që me ndihmu financiare fëmijën edhe më rritë mirë, pastaj prezenca e tij na mungon vazhdimisht në çdo proces zhvillimit të tij. Po fole nga aspekti kur ndodhen shumica këtyneve të ri dhe të rejave, jo vetëm të çiftet e divorcuara, po ata probleme të ato çiftet që kanë probleme të ndryshme, por nuk janë të divorcuara, këta fëmijë i kemi fatkeqësisht edhe në stata kur kanë shumë probleme të ndryshme. Tek pjesa e socializimit fatkeqësisht kjo të na mungon. Mungon programe adekuate që fëmijët mu trajtu të gjithë barabartë, mos mu parazgjiku, po mu trajtu gjithmonë. Unë jam gjithmonë ai thore që na duhet me luftu fenomenin, por mos me luftu individin. Po, e fatkeqësisht këtu të na tana, edhe nëse një fëmijë nuk tregon shumë rezultat mirë në mësime, gjithmonë ajo është etiketohet. Etiketohet për mesëmbëdhënës, etiketohet për bashkëmoshatarëve, e kjo nuk duhet më na ndodhë në një shoqëri që na besoj që jemi të punu vlera të mira. Kështu që prindërimi pozitiv, pavarësisht dëshirës apo dën, as dën në jetu, është tepër e rëndësishme roli i dyve prindërve në zhvillimin e rritjes në një fëmijë, sepse gjasat shumë mëdha këta fëmijë nëse përjetojnë format të ndryshme të dhunës apo divorcime të hershme, sepse ka prind që, Lena, si që ta marët, kur jenë bara, që nuan e trajtojnë fëmijën të dytë barabart, përfshijen të dytë, kur o qështja e vendë, sanave transishme, si do mos festave, shoqërimi, apo një vikend për bashkë, apo nëse, kjo, këj fëmijë gjasët i ka shumë të vogla për me qenë jo i socializumë. Dhe me thonë, sepse ndarja e bën ato efektin e vetë, por nuk dhe me thonë që ajë fëmi mërët me qenë të ardhmen, mësë me qenë rralë model. Dhe shumë pak fëmi për këtyneve nëse prëndë dhe pavarësisht divorcimit vendosën, këta fëmi vazhdimisht kanë me qenë shumë rralë model edhe pozitiv një jetën e tyre. Po, Alban, jemi krejtë në fund të debatit. E di që është pytje klishe, po sigurisht që gjitha ta, përshkak që ju vetë keni përvoj personale me këtoa, kështë ndohasht me ditë cilat jo në këshillat ju, sugjerimet ju, për këtë qështje? Këshilla jam është, mësë me bo, kënë dy vetë andohën, mësë me bo presion, edhe mësë me vë fëmin në pozit të spionit me pytën, qa bëbën mami, qa bëbën mami, ku ke me mamin, pse me mamin, apo del mame me na i kanë. Nuk ka nevoj me të interesu, nuk i nevoj me hi gjysha jam, me zgishtit edhe thoni, thot gjysha jam. Nuk mund është me hi atë, kështu që me vazhdu me marën shumë qëllë, mësë mi folë kur keqë fëmis për babën, për nonën, e ti të saj, me majtën energjin pozitive, janë shumë të rëndësishme që të për shambull takimet, programe që i buhën në shkolla, me shku dytë për indrit bashkë, në i loje futbolit, me shku dy prindrit bashkë, që ato që bënë fëmija, o shumë e nësishme me po dhe fëmija që dy prindrit i kanë bashkë, edhe mesajë jam është, nëse nuk ju shkallë në njerëz, ma mira më nda, besoni, ma mira më nda, se pështambe dhe që është linë për zdyti,
Ok, li. Dina? Nu, veç, mesaj jam është, nëse veç keni orë të ndomja dhe keni një fëmijë në mes, atëherë është mirë që me bashkë punu edhe që ai fëmijë më rritë shëndetshëm. Nuk ka fajaj që në dy veta nuk kanë funksionu. Ai e don dashinë e dy anshëm, ai don familje. Ofrojeni familjen, edhe pse nuk jeni bashkë. Po, shumë mirë. Ok, Arjan? Unë e kam shumë probleme me mesazh për përvojave personale. Jo, të shkoj profesionale. Çka thoj librat ka zënë? Unë po flas për librat, për përvojë personale thërë mas një 5 vjetës. Pas ke planifikuar. E kam planifikuar për tani. Dy pat stazh, mande stazh, përvojë falë. Se fjale u ai slave, kërkoj falë. Rekomandimi im këtë rast kish me qenë që sa herë që me ndëni për fëmijë, edhe për të mirën e fëmijëve, rimendojeni edhe një herë ato. Pra edhe në raste kur ju e sheni si vendimin tënd si më të arsyshmin, si më të mirin, konsultojeni edhe me dikë. Për shkak se ka një herë shumë mendje, mundet më të ndihmu më shumë se sa veç mendja jote. Edhe këshillimi psikologu, si domas psikologu i çifteve, organizata jo qeveritare që merren me këtë drejtim, mundet më ndihmu edhe mundet më t'i hapë sytë për një perspektiv të re tjetër që ndoshta është edhe më e mirë për zhvillimin edhe rritjen e fëmijës tanë. Po. Si që ta kohë me dikën. Kur jemi të takimet, Kadri, Festivali Bavaluarve do të organizohet edhe si vjet. Edicioni i tretë. Edicioni i tretë. Edicioni i tretë. Po, dhe ti procesësi për më bërë, a dy për stri, që që... Ok, cilat do t'jenë aktivitetet, kur do t'jetë? E dilën prej orës 4 dhe në ora 8:30, do më thonë mbrëmje, do më thonë është festival i babalarve, po ideja është ftesë publike, të gjithë ata që janë baba, nana, është festival i hapën, kështu që jeni shumë të mirë se ardhë, do t'ketë shumë aktivitetet. E na që jeni nana, po... Edhe ju që jeni në procesën si për më bua, po kemi të një kemë ose... Na të pjesë Martina divërsu, që të një nga bula kësa të rejtë. Qëllimi i festival të është edhe me ftesë për ata kujdistare, sepse prapët për përsëres, është shumë e rëndësishme pjesa kualitative kohës me fëmijë, pa varësisht vendimeve që marrin çiftet në tarmën. Pajtona me të gjithë, sepse nuk duhet tashmë me mendu mas 5 vjetë që ka më mdojtë mu, sepse mund me mdojtë një stat së cilët për neve. Së mund të me parashikim, thash, parashikime nuk e, por jam kategorikisht nuk jam aj që pranaj qëfar do justifikimit dhunës. Nuk jam që duhet me pranu qiftet e reja format e ndryshme dhunës. Edhe trajtimi pa dignitet që me janë shumë e shumë elemente. Sepse gjithmonë është ajo që duhet me sakrifiku, duhet me pranu, dhe okej, dhuna kështu shumë e normal, por qiftet do të më mësu që dhuna nuk është të tolerushme të asë një apalë, që që jeni shumë të mirë së ardhër, edhe prendë po dhe kujdistarë me qenë pjesë. I kishim sa po a mja, tu kemë prej edicionit kaluma, po jo? Do me thonë, okej. Të jenë prej vitit kalum, kështë që pak a shumë do tjetë në gjajshme, vetëm që këtë vetë kemi mundu me qenë ma shumë mu angazhu të pjesa kualitative, kohës prendë me fmitë të tyneve, përveç që është ajo tradicionale, kjo gara babalore, pjesa e përshirës, kuzhin, pastaj leximi, tregimeve, prallave të ndryshme me fëmijët e tyneve, gjana të ndryshme, këtë vetë kemi mendu paka shumë edhe me bo dhërata të ndryshme, pe marëm shambull një konkret, kemi pregatit shumë pako për me pregatit ushqim, që mramje prind me mendu dhe se pjesa e shëndetit, sepse gjithmonë është ajo ushimi shpejt që të ndikon fatkesish në shëndetin e fëmijëve. Mendojmë që... A ka pas interesim, Kadri? Ka pas 5 mars? Shumë, shumë. Na kemi vazhdimisht një interesim shumë të madhë. Edhe shumica e prindve që vinë për herë të parës kanë dëgjune për rrjetet sociale në sen. Falë edhe partnerve që i kemi donatorët të ndryshëm, po edhe kompanive këtë vit, edhe viteve të kalume kanë qenë kompani të ndryshme që ta kanë pështet. Këtë vit kemi kompani shumë transeshme në Kosovë që e kam bëgjit. Më si përmen me emra, jo, si përmen reglua. Jo, vështë përmen me emra, shumë transeshme, kjo pjesa e promovimi marketingu digital, që sot të fatë mërështë... Edhe marketingu të medial, që radi televizioni Kosovë, që të mund i ka vërtit dhe ka promovu. Këtu dhe ma ju falem dhe ru që gjithmonë jeni përkrasi këtyneve iniciativat të ndryshme, kështë që jeni shumë
të ftuar të hapën më në ardhmë, më në mbështet edhe mi promovu këto vlera pozitive të prindërimit. Gjithsesi suksese me festivalin, shpresoj se do të ketë pjesëmarrje dhe njerëz do të kënaqen me aktivitete. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Faleminderit shumë Lena, faleminderit Alban. Faleminderit shumë keqen ndërtrall që ka pranuar ftesën prej baballarëve, kështu që jeni falendrim të veçantë dhe kompliment. A peshe. Do të tani për parësi Albanit, më në me qenë se Albani është rritë në një frim krejt aktor, edhe pasaj... Jo, patit dhe aktor tjerë, besa. Sinqeresht, është një si që në madhe burave dhe djemve tri me dalë para medjave dhe me fol publikisht për qështë të ndryshme. Vajzat gratis shumë ma shumë përfshime dhe ndajnë ato storit e veta, sfidat e veta. Kur tha, nuk më intereson për para gjykimet, e vërtetoj ato që foli edhe... Edhe një premtim du me dhonë. Hajde. Ky Johnny Depp e fitoj gjyqin, nëse e fiton e Brad Pitt i pa qitë edhe në ishë grunë të emë. Zere jo vlona i pare. Po si përru avokat, avokatit e. Te presu Brad Pitt. Aty po flitet se argumentet e fitoj gruja se ke avokate. Prap se prap. Okej, okej. Në të mishë të falendroj shumë i gjithëm pesh debati naturisht, sepse nga është do është element i babës, se gjithë mu përflasim për nërën atë vetë me kështu që. Falendirit. Falendirit Arjan, suksese edhe ty në punën tënde dhe në fushë specifike që e ki për inteligentën emocionale. Falendirit shumë. Ka drejtë si gjithë mu në knatësime të pasë të. Të ndërua shikues, unë i falendroj për vëmendje, ishte kjo një tim shumë interesante dhe shumë e kërkuar, në fakt edhe prej atyre që nga kanë shkruar, shpresoj shumë që kemi arritur t'ju hapim gjitha ato informacione që t'ju shërbejnë dhe t'ju hapim mesazhin e duhur për juve, natyrisht. Unë ju falenderoj dhe juftoj që t'jeni me emisionin divers edhe të premte nashme. Miru parë.